Çolak. Zoti Ardine, deshta të kjo temë fillimisht ndalen, do të thonë kush ta themi kështu kushtimisht e dha urdhnin që dilin publikisht aty edhe pse bashkë ju tre. Tashti për urna, unë maj men në borë shpise Sabit Gecit. E tashti ka pas shi shumë. Edhe dikon 11 ora, 12, më thonë është diskutu kush me dalë. Unë personalisht, që lakë s'kum pas as uniform. Së në kërë këmë shku dy natë ma herët, më thonë këmë shku në roba civile. Së këmë thu pej Glogjani, një ablanic, pej ablanic, e na qareve, pej a qareve, në laush. Edhe aty uniformën mu ma ka thonë musë jashari. Nuk e di tash për urna në kuptimin klasik se po në kuptimin ne kemi qenë bukur miqësor, po më me garantu që nëse isheni pamjet e një intervistit kohës të Adem Jasharit, është pikrisht në borën e Sabit Gecit. Bile e maj men gazetarja Elviana Berani e ka bëj intervistën. Nuk e di për cilin medium tash mund... Për Rilindjen. Muj me gabu. Rilindjen, Elviana ka qenë për Rilindjen. Ado ju ka një organizim që u që këja me dalë po delë, pastaj tek shkrimi është punu për i tjerve, nuk kum pasu në qasje në tek shkrimi edhe nuk është marrë edhe me tregu ka erë edhe modestin, po roli jam ka qenë simbolik në këtë nxarë, për pas që më kanë dhe ru... A vëlletarë shkuta ju përzu dhe ju përzu dhe grupi atë? Në më thonë se bashkëshori Gjep Selimi edhe mu i krasnishtë. Për shkak përfaqësimit. Gjitha ta bura që më konë prezente kanë ditë për jardin. E Davut Haradinajt e kanë ditë Kalumën. E afërt, e dishin që Luan Haradina ishi vrame, dishin që Ramush Haradina është aktive involvum, e dishin që familia janë është një farë konaku i UQK-s edhe ish adres e komunikimit pe Drenice, Dushkoj, Duga Gjene, Tutje, edhe nuk pa modestit ashtë për flasim, i kësha dhonë do prova që edhe unë jëmë dikush i në atë zonë. Sidomos mas arrestimit, burave, si Naidi me shok, Rami Zahir Pajazitit me shok, nave që ishim tash, ishme me dhonë sofert parë. Nuk me dhëmë që jem konë antar i shtabeve, këto se tash nuk i di këto shtabe, ata që i kanë marru e dinë, unës jem konë korë në i pozicion. Sku majt as një përgjithsi, as jem konë antar shtabeve, as lidhe, sku më pas me këtë punë, po jem konë një ushtar i fort, i mirë, i disciplinum, edhe që i kumë kry detyrat në raport me përgjësit që më kanë taku. Edhe kur më kanë përzjedhë mu, nuk është që e këmë pasë asiden që duhet tonë, as duhet, a su konë hitë që e rëndësishme për mu. Bile kur kanë thonë që i me shku, në i thash, nuk më i thash, në së kom asë uniform. A hezitove? Jo, absolut. Ja, më hezitu, sigur s'ka hezitu, po... Në kuptimin që ka qenë prej matrive atë, në qatë kuptim dhe sa? Prej matrive, po. Ke qenë majri atë, dhe më thonë... Prej matrive kum qenë, është të vërtet. Sa vjeç ke qenë Davut aty? Po, nëse e shojmë... Nëse e shojmë, ta është 19 vjeç. 19, 19 vjeç. Ta mon, për ushtëri, dhe më thonë, njerëzit po mendojnë që duhet me i bo 60 vjetë më bo ushtarë. Për në ushtëri, në cilë ndo ushtëri, dhe me thonë, kërë krynë gjimnazin, edhe në kodë Jugoslavis. Marë parasysh që nezje, duke para pa luft këtu, dhe që është duke e konzitru vetën ushtarë dhe edhe një...